edhe bon gabime, bon gjynahe, atëherë ku është rrugdalja? Ku është rrugdalja kur ne ta kuptojmë se kemi qenë gabim? Rrugdalja vëllezër është me i kërku falje Allahut tebareke ve teala, në gjuhën popullore themi me bo istighfar. Qysh bëhet istighfari? Forma më e mirë është me thanë Estaghfirullaha wa atubu ilejh. Të kërkoj falje o Allah dhe tek ti pendohem. Pra i kërkon falje Allahut tebareke ve teala. Çfarë ndikimi ka kërkimfalja në jetën e dynjas? E para vëllazën që duhet me pas parasysh, me kërku falje do të thotë me qenë i vëmendshëm, me qenë i kujdesshëm për gabimet që i ke bo. Dhe me pranue fajin, me pranue fajin është cilësi e pejgamberëve të Zotit. Edhe ata kanë bo lëshime të vogla, të vogla, por në krahasim me gabimet tona, ato janë konsiderue sikur gabime kogja të mdhaja, edhe çka i kanë kërku falje Allahut tebareke ve teala. Andaj, duhet me pas parasysh, në këtë botë, sa ma shumë që bojmë istigfar, sa ma shumë që i kërkojmë falje Allahut, Dënimi i Allahut është larg, larg nesh. Nëse si popull shquhemi e kemi këtë cilësi që i kërkojmë falje shumë Zotit, atëherë si popull jemi të sigurt se këtë vend nuk e godasin belat mëdhaja. Nuk e godasin sprovat mëdhaja. Sepse Allahu tebareke ve teala e largon dënimin e dhimbshëm ndaj një individi apo familje apo shoqërie apo vendi kur ata janë duke bo istigfar. Nuk i godet dënimi i dhimbshëm i Zotit ata që bojnë shumë istigfar. Allahu thotë: "Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Allahu nuk i dënon ata, nuk i bën adhab ata duke qenë në istigfar. Duke qenë prej atyne që i kërkojnë falje. Pra Allahu nuk i dënon ata duke qenë në istigfar, në kërkim falje. Andaj pra e para jemi të sigurt që do të na mbron Allahu prej dënimit të tij të dhimbshëm, edhe na po e shohim n'botë çfarë dënimesh të lloj-llojshme Jo pse njerëzit janë meritorë të sprovohen, por disa prej tyne, prej njerëzve apo prej shoqërive janë meritorë të dënohen dhe Allahu po jep dënimin e dhimbshëm. E dyta, që duhet ta kemi parasysh, istigfari, kërkimfalja e sjell mëshirën, rahmetin e Allahut. E sjell rahmetin e Allahut. Allahu i përshkruan fjalët e pejgamberit të tij Salihut alejhi selam në Kur'anin fisnik kur i tha popullit të vet Ja qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana O popull im tha pse po dëshironi me bo të keqen para të mirës O popull im pse po nxitoni me bo keq para se të bëni mirë Laula tastaghfiruna Allaha la'allakum turhamun Përse nuk i kërkoni falje Allahut? Përse nuk bëni istigfar dhe do t'ju arrin mëshira e Allahut? Përse nuk i bëni kërkim falje Allahut që t'ju arrin mëshira rahmeti i Allahut? Pra sa më shumë istigfar mëshira e Zotit është më e madhe në një popull, në një vend apo tek një individ. E treta vëllazën Edhe që është tejet e rëndësishme se kështu na sillet edhe jeta rreth trashëgimtarëve edhe pasunisë. Sa ma shumë istigfar, aq ma të mira në dynja të jep Allahu tebareke ve teala. Si shkak i istigfarit të shumtë, kërkimfaljes, Allahu i shton trashëgimtarë djem edhe vajza, Si shkak i istigfarit të shumtë, Allahu sjell bereqetin nga qielli e lëshon shiun, sjell bereqetin nga toka, si shkak i kërkimfaljes, Allahu i shton kon edhe të mirat materiale. Për ata Allahu Teala e përshkruan dialogun që e ka bo Nuhi alejhi selam me popullin e tij, që i ka thirrë natën edhe ditën rrugën e Zotit. Dhe në fund Nuhi thotë, Fa qultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuh alayhis salam thotë, ju thash, kërkoni falje nga Zoti, sepse Zoti është. Falës i Madh. Jursilis semaa alejkum midrara, jau sjell juve shiun e bollshëm. Jau dërgon shiun e bollshëm, qoftë se ju çka, qoftë se i kërkoni falje. E para pra Allahu ju fal, e dyta e sjell shiun e bollshëm që është në mungesë në shumicën e vendeve të botës, dhe e treta wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Që do të thotë, bëni istigfar, sepse Allahu do t'jau shton mallin, pasuninë, Allahu do t'jau shton fëmijët tuaj dhe do të bën për juve kopshte edhe lumenj të shumtë. E keqja e gjynahit me t'u largu prej zemrës është shumë e rëndësishme, sepse disa po jetojnë të palumtur, nuk janë të kënaqur, nuk janë rahat, nuk janë të qetë. Çka po thojnë? Po mundon diçka. Kurgjë s'të mundon. Veç gjynahet që i ke ba në rini, tash je tu e pagu faturën me kamatë në pleqni. Ta ka hyp kamatën. Sikur bankat që e kanë bo 6-7, tash ai gjynahi ta ka lodh zemrën edhe trupin, edhe mos të them shumica, po gjysa e popullit tonë, po bien të lodhun në gjumë, po zgjohen të lodhun, shkojnë në punë mëngjes të lodhun, kthehen të lodhun, shkojnë pa disponim, kthehen pa disponim, por ata ruhen në komunikacion.